Kam shum shpres te Perëndia që të mos jesh më kështu Shqipëria, po të ndritohet, të lulëzohet bashkimi e vllazëria e njerëzia është shpëtimi. Lumë kushtarin pa do të vinjë që Shqipëria do të ndritohet dhe ligësia do të mërgohet. Vëlezër shqiptar, kemi në mes tënë shumë armiq e të radhëtor. O, po mos u qoftë thënë veç që s'kanë gjë në dorë. Po më më dhejnë lenë të zhveshur dhe më ndohen për botë. Po dhe bota duke qeshur u thotë, më ndohi kotë. Buke më më dhe u të zëndë të radhëtorët e pabes, dhe zoti dërë më në vëndë, kur mos pashin pjesë, hikë një dorë, mlinë një mandë të tërpërohi, e mos u bëhi të radhëtorë, se më vëndë do të pendohi. O edhe ju opkin të pabes, mos bini me atë pjesë, Shqipëria së pëtohet, jo, Shqipëria nuk ndërohet, ju i njëni shqiptar, i keni parë dhe më parë, po si lini marësit, e mos luani me kufit, që të kemi miqësin, pse jo, edhe dashurin, o burra shqiptar, të preki murtësin, të zëmullën e mbare, të angjallim Shqipërin, e ka nderuar Zoti gjithmon Shqipërin, ish fort mirë që moti, të bëhet edhe tanim, vëlezër shqiptar, të marrim diturit, se nuk është kohë e parë, tani lipset drit, të shkruajmë gjuhën tënë, kombin të ndritojmë, gjithë çështë që ka qenë, në dalës të mësojmë, pashini gjuhë e mirë, sa shije ka e hije, që bukur dhe e lirë, si gjuhë Perëndie. Prandaj pra ne doni fisin, kodra pusha malësia, prej një goje sot prohorisin me zot fort, rënë Shqipëria!